Daniel, a ka ndikuar Brexit në marrëdhënien që ka Britania e Madhe me emigrantët në tërësi? Po, unë mendova që kjo do ta bëj pak më të lehtë për ne shqiptarët, sepse ne ishim mësuar me vizat, pra ne na duhej një vizë dhe prap do na duhet një vizë. Dhe në momentin që Britanisë i largohen qytetarët Bashkimit Evropian sepse ndjehen jo të mirëpritur si më parë, sepse duhet thonë që ka pasur një rritje të nacionalizmit, po të atij nacionalizmit negativ, pra me terma ksenofobik deri diku për emigrantë të ndryshëm të Bashkimit Evropian. Në momentin që ata largohen, atëherë në Britani kemi një bazë mbi 1 milion persona që duhen si forcë punëtore. Dhe në këtë moment, në gjykimin tim, qeveria britanike apo ambienti i biznesit duhet që sigurisht të thithë qytetarët jashtë Bashkimit Evropian që jemi dhe ne. Qartë. Në këtë moment u mendova që kjo do të bënte pak më të lehtë, por nuk duket se është e tillë sepse është elektorati i cili në bazë të vendimeve që merren edhe do votojë së shpejti, kështu që